Lëvizjet në portin e Vlorës kanë hyrë në një fazë intensiteti të lartë që në ditën e parë të korrikut, duke konfirmuar se sezoni turistik është në kulmin e tij. Vetëm në orët e para të mëngjesit të kësaj të marte, me tragedin e linjës Vlorë-Itali kanë bërritur 364 pasagjerë dhe 77 automjete. Sipas të dhënave të siguruara nga autoritetet portuale, pritet që ky trendrritje të vijojë edhe në ditët në vijim, gjë që konfirmohet edhe nga prenotimet të shumta të regjistruara pranë agjencive në Vlorë dhe në Itali. Për të përballuar fluksin në rritje, nga data 15 korrik në itinerarin Vlorë-Brindisi dhe Anasjeltas do të operojnë 2 traged, duke lehtësuar kështu lëvizjen dhe shmangur radhët e gjata që mund të krijohen në port. Ashtu si çdo vit, muaj korrik dhe gusht shënojnë pikun e lëvizjeve në këtë port, ndërsa autoritetet kanë paralajmëruar masa shtesë për mbarvajtjen e situatës. Ndërhyrjet do të përfshin shtimin e personelit dhe sporteleve për pasagjerët dhe automjetet me qëllim për shpejtimin e procedurave hyrëse dhe dalse. Me këto masa dhe organizim, porti Vlorës synon të përballojë fluksin e pritshëm të udhëtarëve, duke garantuar një shërbim sa më efikas dhe të sigurt për të gjithë.